vlera që kam bërë me ato emocione që i kam dhënë popullit tim. Arsyeja pse jam këtu është që unë i qëndroj rikonstruksionit të teatrit. Veni ka nevojë për një teatr klasik. Është teatri Butrintit, Apollonia, Durrësi, këtu është teatri klasik, le të bëhet dhe një teatr i ri, modern. Unë zita nga kjo që unë s'kam qenë në asnjë parti, asnjëherë. Partia ime ka qenë arti im. Kështu që nuk jam e shtyrë nga asë përkush, veç nga ndjenja ime, sinceriteti im dhe nga përgjithësia e profesionit tim. Këtu është kultura, këtu është historia, këtu është identiteti, është emocioni, është shpirti njerëzor. Kam më shumë se 50 vjetë që interpretojnë në kështë. Nuk është keq të duash vendin tënë, të duash profesionin tënë, të kesh edhe emocionë të fundit se imi njerëz. Këtu, unë duha të falderoj, kam zhgaradit këtu që më starosha. Inxhinier, ambientalist, jurist, dashamirës, artist, njerëz të medias, kolegë të mi, të vjetër dhe të ri, të mrekullueshëm, që nesër të kolegë të ri të bënë akoma më të mirë se ne. Po duhet të japim mundësia, duhet të ketë dashuri, dhe ky vend prodhon shumë. Po, në fundit, pse edhe për memorien e atyre njerëzve, kjo ka vlera brenda dhe jashtë, siç e ka thënë arkitekti. Sepse ka një hapësirë, ka aje thot aq i bukur sa unë nuk kam fjalë tjera që ta plotësoj atë. Sepse unë them drejtën atij që u bëra votimin në parlament, jam të shpuar jashtë mase. Sepse unë si artiste, unë me karakterit e mia, me emocionet, me komunikimin direkt, nuk mendoj kur i majtë dhe i djatë. Për mu janë publik, janë bashkëpunëtorë, janë të mrekullueshëm. Të më thënë, nuk ka dallim këtu, artisti s'mund tjetë. Në kutinë e votimit, le të shkojë gjithë secili dhe të japi preferencën e tij. Të mendim në. Pastaj, unë mendoj që etiketimet ose epitetet, që se cilin demokraci ka të drejtë thot mendimin e ti, nuk mund të bësh epitete. Në fundit edhe kujtari, edhe një njeri tjetë, dhe mund duhet atë gjojnë më vëmëndje. Jo gjithë të njerë që kanë gjithë të ditë që japin argumenta, nuk është ty i natë, absolutisht. Kjo është përgjësi qytetare, kjo është identitet. Sepse liria është e shtrenjtë dhe duhet mbajtur me sakrifica. Nuk është kollaj. Dhe më vjen keq që luhet me opinionin e aktorëve. Dhe ajo është gjëja më e rëndë që më vret. Isha thosha ditë për votimin, më kujtohet një foto, nuk e di kush e ka botuar, të një aktores tonë. Po më vjen të ashtu. Anila Bisha, që regjizori Besnik Bisha, i rinte në Krak, nuk ishte gjë, nuk ka fjalë që mund të përshkruj atë ndjenjë, atë sinceritet. Një dokument që mund të jetë një pamflet për mendimin tim. Po, djali i regjizorit të madhë, Kësim Rebara, Rudi Rebara. Që të themë? Si që thot edhe arkitekti, teatri është i bukur. Unë sa herë që më vjen duket edhe më i bukur në gjithërsinë e tij. Dhe në qoftë se ky rikonstruktohet,
Unë them që të thash kemi nevoj për një teatr klasik, të dëgjoj. Nuk mund prishe një teatr. Ka një shkallë zhvillim. Mendimi im është krejtësisht i sinqerë. Pa para mendime. Po, ne aktorët duhet të jemi edhe çik patriotë. Dhe kjo nuk është gabim. Sepse ne, për gjuhën shqipe kemi dhënë shumë në atë skenë. Për unifikimin e gjuhës shqipe kemi dhënë shumë. E kemi bërë të ta duan shqiptarët, më shumë. Në mënyrën se si e interpreton, se si e thekson, edhe shumë gjërat e tjera. Dhe emocionet e tjera. Sepse këtu janë bërë kryevepra të autorëve botërorë që nuk kush edhe s'ka mundësi t'i lexoj, po ka ardhë i ka parë. Dhe ky është një zhvillim. Unë mendoj që duhet mendojnë mirë që të marrin mendimet e drejta. Nuk është këtu urrëtia, armiqësia absolutisht. Unë mendoj që ne i ndihmojmë duke i dhënë mendimin tonë. Dhe indiferentizmi do ishte një gabim i madhë. Në qovë se më kujtohet, ashtë i unë duha të bëjt diçka. Arkitekti e ka para të shfaqe, Kristina, është një burgosër politike e cila lirohet. Dhe do të shkoj në shpinë e prindve të saj, cilët i kanë qunë në qytet tjetër. Edhe pyet, dhe është lumtur se u lirua, është lirë. Dhe aty pyet njerëzit, edhe të gjithë i kthejnë shpinën, sa marrin vesh që kjo është këtu. Më në fund gjen një policë i cili përfaqëson pushtetin. Edhe kjo i thotë, unë jam e lirë, jam liruar, i thotë, jo dhe. Ti e liruar, po ti nuk e lirë, i thotë. Si, thotë, unë ti e thotë potencialisht njëri i rrezikshëm. Thot kjo, se i fillon një dialog shumë i ashpër, kjo efton në vazhdimisht. Edhe ajo, mos përdit, i thot, mos përdit, se zgjon njerëzit, se ishe na. Njerëzit janë zgjuar, thot, dhe janë mrapa dritares, thot. Ja unë t'i pysë, thot. A është kjo një njeri i rrezikshëm, thot. Edhe gjithë kërsasin dritaret mrapa. Dhe këtu kjo pëson një shok shumë të malë, sepse, thash, liria është shtrejt një diferentizmi, e thot, o njerës, unë i thash ati të mos përtis, jo se u bëra me rakë për gjumin tuaj, ose pse nuk desha të më shikon të njeri në këtë gjeni, më vite tu që njeri tërtoroj një tjetër të sisoj në sy të gjithë. Dhe tjo popull, i pe, i të gjove të gjitha, u bërë të shmitarë, non se i tremur dhe i vuvosur, tu ata kisha marrë me menë se i zgjuar, se populli ku të spektakët, për shfaqe rëndhirë dhe pa gjumë, për qenë, festivali, gjyqet publike. Edhe Shakespeare i thotë se gjithë bota është një skenë dhe njerë që të aktorë. Në të skenë të jetës, shpatat, gjakos, plumit i hedhë trut në erë, kurse duar të rokitje, të mund t'jenë edhe si gotitje në gjama. Po të paska i kur goja, po popullim, dhe u bije gjamave si arriu të ullës në cirë për një shëqerë. Shumë dhojnë litarësh, zinqirësh, përdori njeriu, për t'lidhur njeriu, po litari bukës, doli më i fortë. Kanë të lidhur në popin të tërë, që po shtrohen, degradohen, buke spektakl, e di, të pëlqen të arktosh, jo se po vuaj unë, po sepse nuk je ti në shokët e ti, mos u mërzit se do jesh të nese. Ah, i gjori populli, më të rishtove, më përhelë, më grive zemër me qëfë të thyrë. Me gjitha të
dita e sot me ishte e bukur, si gazi fmis që nuk thot ende fjalë. Kobeles tumat hausen, kobeles tu bersen. Min idate din agapi mu, min idate din agapi mu, min idate din agapi mu. Πρώτη στο χέρι με κίτρινο άστρο στην καρδιά.